Zoti i madhëruar i krijoi njeriun, e nderoi me formën më të bukur, i dha mendje dhe logjik të shëndosh, e ngriti në shkallë të lartë të respektit. I urdhëroi melekët t'i bëjnë sejdë Ademit. Melekët i bën sejdë Ademit alayhis salam. Melekët duke i bërë sejdë e nderuan Ademin. Një krijes tjetër nuk e nderoi Ademin alayhis salam. Nuk e nderoi njeriun si krijes. Ajo krijes e ka emrin Iblis. Iblisi refuzoi ta nderoi Ademin. Iblisi refuzoi t'i bëj sejdë Ademit. Iblisi thoshte: Ademi është krijuar nga balta, unë jam i krijuar nga zjari. Ai pretendonte se zjari është më mirë se balta. Iblisi kishte zili për Ademin. Iblisi e urrente Ademin. Urrejtja e tij ndikoi që të mos i përkulet Ademit. Zilia e tij ndikoi që të mos i bënte sejdë Ademit. Ky veprim i tij tregon për kryelartësinë e Iblisit. Urrejtja, zilia dhe kryelartësia janë cilësi të Iblisit. Për këtë arsye, Zoti i madhëruar e mallkoi. Për këtë arsye, Zoti i madhëruar e largoi prej mëshirës së vet. Zoti i madhëruar i tha Iblisit: Largohu dhe dil nga aty, ti vërtet je i mallkuar. Zoti i lartë madhëruar i tha Ademit: O Adem, ky është armiku yt dhe i bashkëshortes tënde.